Pashtë dhe mjerës, pashtë e me pjesën e emisionit të Në këtë televizionit të Channel U. Valjan Bobo. Pikrus të emisioneve It's My Love dhe It's My Home, ju të gjithë që na keni përsjell me vite, ju përshëndesim, po fillojmë një sezon të re, pak me vonesë të It's My Love. Let's go, yes, sezon e re. Kena me call. Love, e pse kemi njës pak me vënesë, nuk ka faj jonë se na jemi gjithmonë të gatshëm, po mendojmë që është edhe tema që do ta diskutojmë sonte, çka po bojnë tyt? Pse një jetën e tyre jenë shumë të pasigur në vendimet që i marë? Është e vërtet që kjo sen. Po, do me thonë, ta është i be marëm një pjesë, do me thonë, nuk ka puna që veç jenë të pasigur, po ka dhe... Kanë shumë pas edhe problemet e përdyqmet njerëzve mujnë mi u kryu edhe pasigurit e tyne, do më thonë. Pare, pse njerëz në këtë rast këtu aplikojnë, kontaktojnë, mirësh vesh me njerëz, kur do me njësë se cilit? Është e vërtej dhe, kjo përshamon mujnë me pas pëllat që mujnë e kontaktu, po si pasoj e rrethit, shëqeris, ndashtë ta foj para gjykimeve që mujnë me marë për me qenë një pjesë një televizioni, një emisioni që këshyre në televizion, këshyre në internet, mënet me pas edhe nashta që kjo mënet mu kanë arsyja nga fojë i para gjykime dhe njerëzë që mujnë mi gjyku. I thotë, pëjtë edhe javë, pëjtë se kështu, pëjtë se ashtu, nuk jenë gjendje kur me imledhë. Kjo në ka përcjellë që disa sezona, kjo ndodhë zakonisht edhe në vendet e punës. Kjo po... Jep, ndodhë, që mujnë më vanu, mujnë e pas pasiguri, mi a fillu një punë, po një sen, do më thonë që është që du të milion pasiguri tonë është edhe me vazhdu veç për para. Ndodhë edhe me planet për jetën që po i bojnë, kjo, planet i ndrojnë... Je, asë gjë nuk është. Asë që është ndodhë, dhe më thonë është prasherë, mënet më ndodhë, dhe më thonë, we nothing, this, dhe më thonë, nuk shkën ashtë, asë gjë nuk shkën ashtu si që kemi planifikuar, që është thonje nga Madara. Aty pra aty. Sonte do të fillojmë me këta kandidat që janë, na do t'ju bojmë apel gjithë të tjerëve të cilët janë në Medyshe që kanë apliku, po edhe gjithë ju të tjerë që dërima apliku, aplikoni në këtë numër të telefonit në WhatsApp, pra plus 33 49 412 777 e dërgoni një mesaj, një video për aplikim, si për It's My Love, si për It's My Home, edhe na do t'ju shqyrtojmë aplikacionet e juja edhe do t'ju kontaktojmë, edhe besoj që shumë shpejt nuk do të na shihni veç për ekranit, po edhe live. Përmes ekranit, po do të na shihni edhe këtu mbrenda në studio, ku do të ndaj minutat së bashku para kamerave televizive. Sonte me ne është analisti jon i dashurisë. Po. Ja, ka dashi. Yes, dashi ka legenda. Ja, legenda. Doshi, dash, mirë se erdhe. Mirë se gjithë valon. Më thonë drejten, mu kë emision flenë shpyrti me ardha, po këtan. Nuk e di pse e adhuroj. Edhe kërë që jëmë pres nërmë. Po thonë bën një gjykim të ftoft, ndaj më me të vërtit e vlerësaj doshin. Nice. Mal, sa ma shumë zgjede me pas, sa ma shumë kandidat me pas mundësi. A edhe një sen të është me thonë njerës që po shpresoj që oni ime nuk ma pëshejnë e mujnë me vazhdu me pjesë tjera ti It's My Love It, se kjo e vision ka më konë këgja i gold, edhe plus të do më skur t'ja fillojnë edhe me takimet, ka më konë këgja nice. Me pas, sa po dashëror me zvetja dhe sa kanë dashëri me zvetja me thonë ose afërsin. Dash, ti e di që emisioni ka emnin It's My Love, na tentoj me kryu qifte, po prioritare në këtë emision është... A, po, do është ta me cek një sen. Shurë një komente njerë, cëla është seni që fletë emisioni, po nuk është i arritur kur. Trajtimi temave, i të rive, si nga ona djemëve, ashtu dhe nga ona vajzave, me zvete se si balafaqohen tema dhe se si trajtojnë temat. Nuk do me thonë që këtu ullën në këtë studio dhe pa tjetë dhe në dashuri,
Po temën cilën e caktojmë na e flasim aty edhe përmes bisedave mund me gjetë njëri tjetrin me fillu pëlqime, me fillu çka do të thotë. E di po e mënoj për shembull atë pjesën që se normal, kush se ka obligim me ardhmë u paraqit. A vëdën e mënoj njëjt, gjithë të cilë është individuale paraqitja ose jo në emision, do më thonë, edhe nuk është pahashëm gjithmonë veç me orë, po avdin gjithmonë edhe pej të pasën që shtash edhe kanë njerëz edhe shumë paraqitime në këto emisione. Në emision edhe pa tjetër mund të dashuru me zvete, pa u pëlqy me zvete, të gjithmonë diqa ka qenë. Do më thonë, normal që në që se gjithmonë pa të pëlqy diqka tek një femër, nuk mundet edhe me të tërhek për me pas diqka ma shumë të ajo. Reale, ai që ka pas pëlqimin për tjetërin, të s'ke mujtë edhe me mshef edhe me dash, mi thonë, ej, nuk du me pas pëlqim ka qëtë malë, e ka pas, se janë kanë do mëllon shumë të sigurët me zvetës. Po të ashtë, ka atema atjera që do më thonë normal që. A për rritë. A gjithë mund, lajmëronë, sa ta që i bazënit e. Është edhe në Fush Kosovë përballë Petrol Kompanisë, do të thotë biznisi veç u hap ose zhanu, ju që keni më afër këtu në Prishtinë, keni edhe në Fush Kosovë, gjithmonë bojnë shitje të rrobave edhe me shumicë për ata që dojnë me qelë butika, gjithmonë bojnë edhe klasime online, do më thonë ju e lypnin në faqen e tyre që po shini këtu, në Instagram edhe ja usjelin me post dhe të shpia kudo që të jeni në Kosovë dhe në shtetet për ratë. Gjithmonë modelet matreja, edhe do të përkujdeset edhe për dukin edhe veshjen e kandidatve këtu që do t'jenë, gjithmonë ai që ka dëshirë dhe që i përshtaten rrobat e Moda City. Faleminderit dash. Studio Valiria, që sa sezona nga ka përkra, përkujdeset për dukin, me studio Toksa, në këtu matriot ma simpatikot, Driloni. Drilon, mirë se erdhe. Drilon, valon, mirë se gjithë. Si e? Mirë. Si mirë. E, do ka interesant që këtë Driloni e ta është të këshyrëm, paska si shikimi që... Po ndihesh? Mirë, me në vase ku me pas emocione, po... E, në TikTok drinë që e paska. E njërë, bo, me e mu subscribe në TikTok, njëri matë e keni. Të postaj ka qash pesh. Gjdo video që qas një YouTube, e qas edhe në TikTok me pjesë shkurta, dhe me thonë. Se pjesën e plot video e keni në YouTube. Mirë, jam. A i ki alash ato pyjtje që i pate? Për zotin harrova. Po, emocione ka, u shëtësu pak, po një 1 milion pytje mi ka bo. E, a mui me bo prov, i herë teknike, një 10 minuta me full badihava, mas në i me bo prova, se bëvaki fulli në i sanë keshe. Po, ti të regoj që ta është nuk e në nxërime, sa e më në nxërime në. Jo, prov jemi të bo, prov. Se di me të dojnë për në kamerës, dyuri ka fulli, yeah. Dhe se që ka i këmorën. Okej. Okay. A, pas ka emocione, uuuu, edhe kush ka, ka, ka. Drilon, prej ka vjet, sa vjet je? Jem lirim, a ka pasem një lirim, qke, ha? Qke tjetri? Në përgjësi për vetë vetën, ato që ka ki folin ashtë edhe në video në prezentuse? Po, si në video... Unë do këtë që po lirim, e ka pasem. Dhe tash, emre jem është Drilon. Alo, e vi nga Obiliqi. E, ja, rrështë të kërë Obiliqi. Rrështë të kërë Obiliqi. Klap. Pak, dvi nga një frate Obiliqit. Po jetoj në Bileq, jam 22 vjeqor. Oke, ka 22 vjetë i paska, nice. Për momentin nuk punoj. Pse ki vendos marrë? Ka pa pun. Tu? Arsia pse ka marrë këtu është e thjesht në emisionet ndryshme. Si reality show ose diçka që me tregu pak a shumë vetë vetën ose pse ju edhe më njoftu me vojza. Na, dhe sa kem... Nice, interesant. Po më pëlqej ka paska motivim. Normal paska, ka ka një normal e ka ka të jordhë me emocione si për paska se si ka rdo me dojë safe të para ekranit. Kemi najtë këtu 4 orë dhe sajnë përgatit vajzat e kështu. Ne e në kimoj ti, gjithë thanë që Driloni nga ka shti me kesh, nga ka... Po, është e vërtit. Mje shumë, dëshirojmë shumë fatë edhe suksese në këtë rukëtim tonin. Driloni ka një histori shumë interesante cilën ndërkohë gjatë emisionave dhe do t'a tregojmë, është fëmija i vetëm në familjen e ti. Fëmija i vetëm, fëmija sërit. Edhe unë besoj që jeta ti do t'ju prejkë të gjithve, edhe besoj që shpresoj që
ato që ka e ka në prapavine vetë, se ka marrë pjesën këtë mision është edhe me kuptu historinë e vërtetë të tij, të cilën as vetë këy nuk e din. Me ne sonte është Luida. Luida, përshëndetje. Përshëndetje. Si je? Mirë. Na prezanto pak. Vetveten. Okej. Okay. Unë jam Florida Parezita, i vi nga komuna Deçan, nga fshati. Ej, koga Tiger. Tiger what? Stresohet. Jam 19 vjet. Koga Strels? 19 vjet. Po, jo, fal, 18. 18 gati për 19. Po. Apo të gutet me bon 19. I mbaj vazhdim 19. I bën. Po. Okej. Okay. Koga vajzare? Pas po vreçë pas ka emocione. E Florida pse je parashit? E kam pas dëshirë me orë këto. Ke pas dëshirë me qenë pjesë e misionit? E po. E qëfëse bëhet me gjithë në ideal? Ska problem. Ska problem? Po pra. Ti? Kërka e hopur vojza. Kërka e hopur vojza për lidhje. Po, kushinit interesum. Boni me shku në mision njerës. E tash këtu sa najte mu më dëkë që pat dëshka dash. Dhe qysh një farë afërsie dhe që janisen me... S'po gëzën e me zbulu njerë, s'po zbulu njerë. Ta shuaj, ndërkohë se është tenes fillimi edhe... Ta? Kimia, matematika, cila? Na, është ati kimi, po për logaritme matematika. Për logaritme matematika. Adhurimi me ne, adhurim, mirëmama, përshëndetje. Aj, adhurimi, bërë. Ma, knajtësi që jam këtën studia pet në juve, dash përshëndetje, të rej suksesë. E, bërë. Ti po më dukesh si Elvira të filmi Scarface, nërsa më punina si Tony Montana, kur t'kam gatë. Ba, në analiza tua, që i kishë shumë herë qartë. Adhërimi, fajnë, skuza, fajnë, kërkuj fajnë, adhërim. Bob. Valen, arsujo pëse jem këtu së dështë që mu i Cmajlovi, prej i Cmajlov nishit, dere tash që është i Cmajlov trebë, sa ja, po? Ba. Mu më ka... Shty me luftu me vetëm, me nëzirë verzioni matë mirë dë vetës. Këka, kjo okay, hopër për lidhe serioze. Bo, si. Një fea mund që e pranën për shamull që dënë ty në mision, unë e që ato e marë për kroje që në shpi. Po, e vërtet. Kur të ndodhin ato, që tha kimia vazhden edhe muj me mërrije dhe deta jo. Po, e, so ke mujtë me po ndryshim të vetëvetja për It's My Love Ne e deri tash? Shumë ndryshim, është shumë rrugë e gjatë, shumë ndryshim, edhe është ndryshim për pozitiv. Më ka një mu të... A i shenë duj herë vitu të... Po i shenë dhe merë të vidjet. A të bënë nërvës vetë vetë, ja? Më bënë nërvës dhe më që i shumë kam kështë, pëse s'kom ndryshu, qëta duvë qështë, qëta qështë, po e kam po që së ndryshon një resend. Ti është në tarmën, më nëshë me largu atë usenë, me ndryshu më për... E, të këqiron. Ma pozit... Qka ka ndryshu pej... se jo? Te vele ma mirë, edhe ti e një prej fakturve që në kom ndryshu në ditë sodi, dhe me thonë të kërkej edhe ty të më shumë falënderit. Që... Ti e ditë që na mundohem gjithmonë me këshila, mi u mojta për vetit, mi u tregu se qka është një shka. Po, e për mu ishko në sukses nëse e kësha gjetë një qikës që për një me pranën televizion që duo vlo dhe e marë e grabis. Mangi. Për ndryshe për shtypja parë vojzave, ke se di edhe dashi më do kështë të njëjtën e tha që gjatë pauzës ke ndryshu, ke njësë me u zhvillu pak, me sigurisht më ushtrime me kështu, po, i po më afatëser pak. Fitness. Fitness i dvetën. Fitness, po, edhe për dyrësa vash atë fjollën që jo mënu në verzionin tam matë mirë me nëzirë, u konë që mja bo vetët, për shemull, si jëmë lodhë vëllot të ju jabë njerëzve të thonë, je për ato, je për këto, di ka urtkua me e për vetën edhe për njerëz që më ka nejtë gjithë më në ofër, kështu që të falendrej edhe ty më sporti. Po, pëllë e... Po, se... Mangi... Gutë pëse e kilo në Gjermanin? 3-4 muaj në e të asonë e bukë. Dollë jashtë. Po me dollë jashtë? Po, kërkoni migrim Gjermani, stënë së pas në ditë. Dishka. Për çka me dalë jashtë? Po interes. Tu nuk dojshin me punu çfarë do punë që ju ofron, nuk dojnë me punu sepse dojnë me dalë jashtë. Tash kur po dalin jashtë si rasti për 3-4 muaj prap po thoj nuk është për mua, po kthehen. Stofën e Valën sa nuk po është për shumë gjona kthehen edhe gjithmonë njëri shkon ka ajo ku e ka dhe e. Po nashta më mirë për shembull me shku një herë, me vizitu vendin, me po vende ndryshme, tash ti që më kanë liberalizo vizat, është shumë sani mirë që më është me po jetesën që shë bojnë
jashtë, dhe më thonë, ka bujnë familjarët tonë, ose familjarët tonë, për me nxjerrë ato të ardhura, për me ardhë, dhe më thonë, një pushim, një mujdit që neve na duket që jenë të e bu një jetë luksozë ose të mirë, po faktikisht punojnë ka 2-3 orë në ditë, e në fund që të pare gjysa ju shkojnë për shpenzimet, taksat, veturat, pjesa harqe familjare, edhe pse mi krasu qmimet në Gjermani me qmimet tregu në Kosovë, se për shemblë këtu të na jenë senet shumë ma shtrejt, edhe kjo është kesh fatkeqësi fakt, se kesh, se me i përfshime pjesën e rrugëve cilën e posedon rrugët minimale në Kosovë, do me thonë ti nuk arrin që me atë bugjet me marë një, do me thonë me bles gjërat mjaftushme për me të dalë për mujen, ose veç për me shty mujen, është fakt keqësi kësen, po do me thonë në çmimet nuk i përcakton për shembull shteti, po i përcakton tregu, aty tregu është ekonomia e lirë, po për mjau, pse faktikisht shteti ka një lloj ndikimi të vogël për arsye se mundet mi vendos taksa, në qëfë se vendos të taksa, atëherë pjesa e oferta e ullet, pjesa dhe me thonë e qmimeve zbrite dhe me thonë, edhe buen mëjnë u busën shumë atë lira, po apet, si apet është ekonomia e tregut lirë dhe gjithë se cilë i vendos dhe me thonë produkte në gjyqanë sa dën aj vetë personalisht. Eurem, për shemal dhe me ta është njësa një diferencë e vogël atje, 200-300 euro ose 500 euro ndryshëm me këtu, pëse du të me jetu atje? Edhe së mund të me pas jetën e pa vendu. Këmë ardhë me si që mirë se erdhe. Sonë të me ne është mira, mirë se erdhe. Përshëndetje për ty dashnar. Mira. Unë jam mira si që di njerës që jam kohë me një format It's My Home. Këmë ardhë me po vedën. U, po, një të majhë më kohën që kja. E kom po dhe formatin It's My Home, dhe më thonën, u kanë paga shumë është si Bibra, Kosova, Shqipëria, dhe më thonë që i vendus, veç atje nuk jenë për shembol VIP, që nuk jenë persona të famë shumë publik, po ato mu i më ardhë persona të ndryshëm pej, dhe më thonë jetës përdiqme tonës, dhe para qesin paka shumë shtesën, shtresën shqiptare të një shqiptarit mesatarë. Normal që ka edhe ekstreme të ndryshme që shkom po edhe në emisionet vërdim që ka pos degradimet të ndryshme, po ato normal jenë menagju, jenë menjanue. Po ashtu edhe si pjesa e kryesore që kone sodës, dhe me thonë që është person publik që kone një loj personi degradus për emisionin që ka bu që u largu se kanë hikë së pun kujtot fërtë mirë, po gjithës e si që u largu nga i format pa të bu shumë mirë, pasaj edhe doli skandali në shtetin tonë të cilin kemi bashkëpunim shumë mira Emiratet Arabe, ku ato vinë vajzat tona shkojnë për të punuar. What? Në ku jam me dashni, dash? Me dashni? Po, e i shala bëhet mirë, edhe ju kishaftu djenve. Single jena? Single je? Single je? Ej, dje ma penini, single kërka qika. Kërka gashme për lidi. Dhe në koshinit të interesum, numërin e pot në fillim të formatit, ja u qënin një video, edhe ata ju thirin emision, pse ju? Ta zu djenve. Jena, po. Ta kem të kjarë, që prap? I pa vendosën me shku në Gjermani? I pa vendosën me nejtë. Me nejtë. E pa vendosën në dashurinë e saj, dhe e para dyave më tha po du mu feju, ta shëndrove. Se këto ndryshime ka shpeshta? Sepse dinamika jetës, po ashtu edhe të sjela dhe ndryshime. Ndryshime shpesherë mund të jenë të mirë, apo të këshia, apo varrojnë nga zgjedhjet që ne bëjmë. Kjo është e mira jetë, valjan. Shpejta? Dën, ta këshyrë tardhëmën, do me thonë që tardhëmën që e prend me të. E jenë ideal që ke boti jetën që ke kalu ma përpoja, kupten? Kështu që muaj nuk unë vynë tipa që ta këshyrën të kalumin për tardhëmën. Kështu që një ideal e du që ma dënë që ke që jam? Të kësha thonë një sen, si jam plëtsisht dakër, do me thonë,
Jo për pjesën, për shembull me parajiku, tash për shembull mos më marr kur ka pas një kalume me disa persona ose me disa individ se përderisa nuk është më me ata bash, domethënë që nuk ju por ama, domethënë as ju për shembull më kon një vojs që ka pas edhe shumë veta, për shembull, sa atëherë merr një më gjet një term të saktë, një përshtypje, po domethënë nuk është asçi në fakt, domethënë e ka mirë kjo, ama deri diku deri në një pjesë, po ata as për shembull djem dë që mund në paragjik ku pat kaluar nuk ka të ardhme. Po ashtu është edhe një tjetër që çdo shenjtor e ka pasur një të kaluar me çdo mëkatar e ka një të ardhme. Po. Gabimet që i këmboj janë gabime, a kupton? Po sa në mirë është me mësu për gabimeve tona edhe mos mi përsërit më në të ardhmen. Në ta çfarë di që boj gabime? Pa gabime janë ato, gabime i çon dikush tjetër. Gabime ja, mirë te dikon e ka valor, spejt më kon për të persona ose të njofive së karakterit ose individove të ndryshëm. Gabime nuk janë, për njerëz që nuk janë njerëz, ata e konsiderojnë gabime. Kom fol me një djal, nuk ka hec, ma ka këshyrë të kalumës, ma ka këshyrë të armën, i kom thonë ti rrugës temën e rrugës tonë edhe kry mua bete. Më falë që vëtëm pa. Më s'ka ndodhë që s'ka shpet edhe vendimi që keni dash më për ju, po edhe edhe shumë shpet. Jo. A i djali vesh pas ka gjetë arsye për menimin të me ka gjetë. Okej, a i djali është nësi ka konvenu ma mirë, okej, dire në qele ka pas, kur du shka dalë? Tash e kom shelë. Tash, jam këtu ku jam, kështu që s'manim për tjerë. Sukses. Për që thonë dështë edhe vyjnë shumë këtu emisione, unë e mendoj dash, që përmes këtu emisioneve shojmë se si zhvillohen gjarjet, se si zhvillohen lidhjet edhe se ku jenë pengesat, gjithmonë tu i pas edhe të kundështar të ofër një lidhje, se këta dhe pse janë kandidat të gjithjen kundështar të një lidhje, sepse se cili të në tënë me pas lidhjen e vetë me pot njëjtin person karshi, edhe kjo sigurisht e bje punën me u pjek pak ma shumë edhe mos më gutë. Si rosti i mirës, kena pasë një rast tjetër, po puna që ka mundësi të ashtë, kërë shenë televizion, s'po foli për mirëm, është për diga një dërkejtë që po flasë, më së përmeni emna. Ka qenë si gjysë fejune, në është e dinodhe, ka orë në emision, moment që ka po në emision, a i do shërë vetë, e ka të rjekë për emision, të veç pëse më së përmeni në emision. Edhe ta është po fejo me, a të kujtojt a e rosti, po. Kujtojt, pjesë rosti, ha? Për di konkretisht për kanë? Do më dhëmë pse ka po në emision, u mënu me të rjekë për emisionit. A, okej, okej, po. Unë po të marë për grue. I ka thonë edhe, u konë rrasë që ka pas gënymë, do këtë se pas taj ka pas dështu, nëse e mojë me në mirë. Po. E ka fjojnë për këta, për Altinin. Je për, se dija e si jemi sigur të e ka pas për Altinin. A ka pos për Bajramin. Më duke që Altini u konë. Altini më zgabo për shokon, se jam i sigur. Në qaj që pe përmenin këta, unë ke ka ndodhë të kë sezona e dyte i të mëjnë lovit. Je po, Altini u konën. Altini u konë që e persone. Po, jënë qene që ndodhën, ndoshta edhe kjo i nëzit pak ma te për ato lidhet e dyshim të jashtë, apo gati ndështim jashtë, që ndoshta edhe me i forcu, kem të ndu nga dhe... E forcën dhe, kjo e forcën lidhën jashtë. Kem të ndu këtu në sezonën e dytë që njashtë të cilët kanë pa... Kinsonte, Caki, përshëndetje. Përshëndetje, vale. Tanë, përshëndetje, ndoshtë. Ej, Caki. Lësë përshëndetje kandidatëve. Unë e pa më vejtë për të hapi përgjigjën më njerë. Pa. Kështu, unë jë mordë, ma ke dhoni shansë njerë për reality show It's My Home, kështu që jëmë falenderu së të njëtën. E, ka u konë në kënë It's My Home një me, po... Kom bu, do me thonë njerës që ma ka ndoshtë mirën, edhe jë mordë me kalëzu që të njerëzit, unë jëmë mushën 40 vjeqore, e kom një i qikë, kështu që mos e këshërnit kalumën, mos e ngëni njerës jo po vina në emision, jës po vina në emision. U, ka konë me vojës. Grek, ka pos vojtë së disa vjetë, ka pos nuk i ka pos 4-lejtë, ndove se kjoj ka pos kom pak ma i ri, po... Po hajde në emision, kalëzoj e vetë. A i ka jep mesajë po ashtu shumë qarta për rinin. Vetën, unë jë morë për... Besa e dini. Vetë i kam mushën 40 vjeqore, jë morë me kalëzu që do me thonë, kjo është një reality show, që me shku në për shtetet tjera pare jepin për morën këtë emision,
Në ka dhonë mundësia, i bëj apel për shembull çikave ose djemve. Hajdeni, provoni e gjoni fatin e jetës, unë me këtë mush jë mordë edhe pres me gjithë diçka. Po. Mosha faktikisht është vetëm numër. Kushdo që mendon që me gjithë pse jo me gjithë fatin e jetës nuk unë interesum. Le të shkon. E di që më të thonë si shpesh, po do gra se vëm pa u valjone, për një bu prëma, amo, që apëtëm për juve. Ka të boj mosha ma tje për është qëshënin njëri edhe vetë vetën, po të ti orën pytje ma shumë se ndoshtatë të gjithë tjertë edhe për boja. Ti ke pas një martes të dështuar, po, e kom po dhe një lidhje të gjithë. Po është të sani mi që pa marë parasysh gjithë që e më smihu për shprejsa. Po. Nuk jo thëm asë njerëzë më dërzu. Do të me vazhdu për para, ju me vujt, ju me kalu në depresion, në kështë normal, mërzia është gjithë kisë të rrëmë në mision tonin, në është aktu e gjithë fatin e jetës. A me ndonë që duke të të pa këtu dikush që ka nevoj për një ku për thonin edhe është më s'kan friga, po këpëtëm. Drillonim, për në? Jo, kështë të thonë, hajgare, po kështë të thonë edhe unë, ju bëjthiri edhe djenëve dhe vojzave, cilët kanë dëshirë me dojnë në televizion. Ismail Lëve është një mundësi e mirë, për atë arsye jam edhe këtu. Jam më si thërë se të bënë konkurentë, që firë që në gana. Okej, veç vojzë, hajden. Më që e mirë konkurenca, por shumë shumë rritet konkurenca, është ma interesant, buhet, po është edhe emisioni. Por me pas qef, kanë qef shumica me konë, po se dhja s'kanë gudzim valen, as dojnë, a tu jo, për qemë? Jo, gudzimi jo. Është adhërime e bova. Në çdo sezon na përcjell, jo vetëm neve, po edhe në emisionet e tjera. Emisioni që është me tematikë të njëjtë në Shqipëri, gjithmonë e nis me një vajzë, andaj shkojnë këtu ashtu. Gjithmonë ka problem fillimi, sepse paraqiten shumë njerëz në momentin kur i përzgjedh, thotë se dita më pranoni, vetë tash ta provoj. Tjetri thotë, o nëse se kum di që i kam do punë me gjykat. Tjetri thot, o nëse punën tash po filloj, më ka ndru. Tjetri thot, dole e shtetit. A kupton, edhe është problem deri të starton. Mandej, masi starton është shumë a letë, sepse a i qaj gatshëm me njëherë, a i paraqitet edhe vje pil. Kjo është problemi. Une, beles djetin. Jo fat, një postim e qitem, dy vetë vëshulem unë, se pas kem di që për e njësi ishi marë. A, në ndodhi këtu, ta shtirë në telefon. Ton ku, në bele, në presion i këmbu, njësja një mosë, po du morë, njësja, njësja, po, ton ku, një vetëra, me nëzës preqa morë. Problemi është që tash, kem pas pra 2-3 javë me njësë, ku kanë pas me startu me një herë 5 vajza edhe 8 djemë, po, ndërko, njëni tjetëri, edhe lamë shtim. Po, ju këmë përmtu që unë jam i gatshëm gjithmonë me njësë, do të anisim kush vjen, let vjen. Shkaq, qësh për dokën për fillim? Më thonë drejtën shumë mirë. Drilloni apak për më duket që po fillohet para kamerave se shumë maj mirë mas kamerave. Me qësa e poshën e Drilloni një ashtë tjerë, nuk është i pas bolun për momentin, po në menej që Drilloni ka më boni koqë. Drilloni poshije po vreja që ka potencial, ta është se di të këshirëm edhe në mos përna zëbërthen në ditët në vijem, njovët në vijem. Ma shumë pak nga pjesa e karakterit tina, ose pjesa e personalitetit, ma shumë me dhonë se sa që na e shumë së përfaqe. Gja një bumi malë në publik, edhe kanë me dosh njërës të shumë. Vesh nuk e di në njësa na YouTube që foli. Me? E di jësë vetë. Dhe rëp? A YouTube që foli. Vazhdojmë njërë se... Vëdhe na... Shumë dhejtje dash? Dash, jo Dan. Dash? Më do të thot Dan. Jo. Ja, Dash. Kështë edhe me falenderu butikun e Dashit. Modasitin. Për në drysh anglesë Dashit, më nush me thonë edhe Goat. Edhe një Goat. E Goat, dhia. Dashnar dhia. Kalëzë që a thot që i keve është e mund me blekut. Po. Ku e ke blej shto? Spajtona, Goat, është vesh njëmë, është Messi, Goat. Po dhe, ata dha për një me, ata më... Nuk e di, do më thënë kjo është shumë për qëtatë, shumë për dimrit. Joftaj gjithë do me shku me blej... Ani, për reklama i bëjone, s'ki në nevoj të akjo në bëjone. Ti në më ishmi reklamu qikat. Po jo të mojte, me të ki për me marë, po në thash një erë jo, ka funi dikur.
Teshat ja veç ka fundi, nuk jap tesha emisionet e para. Ja, një herë dushme e kalzu vetë vetën. Po. Me bo publiku mas teje, me bo vajzat mas teje. Tani mas e një filloj edhe në tesha, normal jap se mu më konvenon se edhe reklamu më bojnë këta. S'kam qa të regoj ma shumë për vetën të punon. Jo, nuk vetëm ku gjo për vetën, pësa ljo da shumë e kalzuar. Vajza, goca, a ki qef me torë vajzat, a ki qef mu të dashuru këtu me gjithë fotin e jetë. Po më pëlqen pjesa e qarë që si në të e bu pak më një ciklet me nëj, këta dy. Po e kuptoj edhe njërë e nëse pjesa e konkurencës, vajzot. Se di. Gjithë lidhën, a ki qef? Po, besoj që për të atë arsye jena ardhë në djemët, për që atë arsye vim këtu. Më njëftu me vajza, pse ju... Më pëlqen. Edhe me gjithë fjo të në jetës këtu. Fjo. Vajza tjetër është e bukur, po... Nuk e di. Ej, alë shëjësi, në në sëfënd, apë të në këshë... Apë të njerëz, alë shëjë pak si në sëfënd, këshë se këna po, apë të në se këna di, apë të pak si në forë, alë shëjë filtrimi, apë të në veç e gjujti, këshë ja gjujti si në felç, edhe ta një ka ika, apë këpëtën? E burë shumë najs. Pa shë ka ma shumë se qa kalëzën. Kë. Po vrejat, ka ma shumë se që kalëzën, që është thash? I në të prezentu. Jo, prezentu. A i gori për i Florida. A ju mësu ve emna tënëve, se e po atë problem? Po, e po atë problem, fillimi mojtë me në tema. Që rëko emnin? Që kjo? Po? Me dhe diska, a dhe i. Asome. Dashnëri, Doshi. Doshi, Valonit për jadi. Valonit Boba. Edhe Coni. Coki. A Coni, a Coti? Coki, Coki. A Coni, a Coti? Ma ka lajk. Meni, më sero fjolet e mri. Ja vetë. Qasoja këllë. Vajtën toshta me thonë, se rëzisht është hera por që e po mësët me adhurimin, drilunin, ishë pesu në ka rome nëj dikon 4-5 urë. Ja. Që është në ka putë ditë një urë, sot që i thishë adhurimit të dhe mire, si thashtë është me paspos të omrena njës majhum, dita asë qësë ure si shduk në to. I shku dita më njerë që është njeri pozitiv që është. Do më dhonë është njeri shumë pozitiv. Shumë më vërtet, bile kur kam rrugë klorë, ta kam e morë me vejti, kismet. Me e morë si kasit. Po, si kasit. Po, e qita me kasë se me mungoj aja zhurma që e bën gjithmonë. Në kasë të qita. Të ka thë, ja? Ja, së ty. Po zakonisht se shdo emision dashi ti bje telefonin tuk. Dërmën, e qëta se pashë dhe sa kem të full të... Të këshyra, shë a ke dishka? Ja, ja. A, ja, ja. Vështore, ka. Sa shpile, ti kalëzisht. Okej. Tema për sonte, që pëdoj me diskutuar shikja që dhe më thonë të rritë pse... pse jënë të pa qartën punë, njetë, ndashninë, dhe gjithë. Une... Se më konë në shkollë dhe merë një informatë që të vynë. Po. Apo në lajme një informatë që të vynë. Po na të ashtemi të marë informatat që na duhen, e s'na duhen këtë, edhe na u ka bo si që na duhen. A më është kjo? Edhe dikur kër dole në dytën erë, besëm që pasha zëti ka njerë shpesh i këqyrive dhe të me, a jam unë e normal, qysh e lash dherë atë shonëca që e pota që, bo aki derim... Kush i ka fajtë për këtë punë? Une. Ti po, po shka ka ndiku që... Ka ndiku, do më thonë, mend jam të menu për diçka... A me ndoni që internet i ka fajet. Në përgjësi, komunikimi global që kam rritë që na i na të po gjithë shka, dhe jemi të thithë informat këtë kohë. Du më ndërlidhë me që tem që kanë përtaktu, do më thonë që është një sen i mirë që kem informata mbarë. Kjo të pjesën të teknologjisë ka benefitet edhe deficitet e vej, ka benefitet. Deficitet, do me thonë, për arsien se jenë, është se një mirë që kemë informacion së të pa nëmër, të qadoje që lypëm, po amon vorët se ti që shëpërdur atë pjesën e burimit ose informacionit, se në që shëpërdurët burimi ose pjesa informacionit vetëm për shënime ose kërkimet kota në internet, pa pik lidhje, atër prejme ato informata jenë të pa dëbeshme. Po në qëfë se përdurën informatat për me zgjeru aftësit, apo njëritë tu, apo pjesën e bizneseve, për shumë qëfë se kona i promovim të bizneseve, atër është shumë sani mirë, se për arsye të jetë të përfitu edhe jetë të nëzirë fitim,
për qatë promovim, ose qatë reklamim, ose qatë shikim që e bën, ose qatë do të koftë, atëherë është sen i mirë. Për shembull se ki fitim pisoja, po bërë diri sa merë informacione të panevëshme dhe nuk përfitën për ati informacione që merë, o më nëjë që aji informacion është i pa dobeshëm. Ta është varët përsaktuat për një vasë ka dobi ose jo, po është mendimi jam është kë, edhe nuk ndryshan. Vanë të informatë që në vynë e që s'na vynë. Une... Se më konë në shkollë dhe merë një informatë që u hënës. Tash, une për vejti personalit, ka të zëjë përshamë ullëna me hongër bëkë, në shpe, në tavolin, edhe pa e morë telefonin, edhe mi këqyrë vedet që shtë një kafë. Êshtë e vërtet që në u habu varësi pjesa telefonit, se do me thonë edhe cilë i për juve nuk e bën atësen të hongër bëkë edhe të këqyrë në video ose të këqyrë në informacion ose të këqyrë diçka në telefon. Êshtë varësi, në varë, sa pëtën. Të në qëfë se në nëzirë me përfitim, atëherë në shkej tjetër se në qështë dhash, në vijem. Nguj edhe që të mjabu. Gjana kotë që nuk të vyjnë njërë. Që të vyjnë, do më thonë ushqimin e lo me menjen në telefon. Që kjo është do më thonë që teknologjia sërëzërt e ka prish jo rinin, po edhe të vjetrit edhe të mitë. Po në prish edhe perspektiven. Krejt, gjithë shka të prish. Po, në është ta kem dishka benefit ose përfitim. Pjesën e mendjes, se intelektit, për arsyen se, për shembull, ki informacione ndryshme për gjithë shka, po s'ka që atë vynë, në që fse kanë probleme me shkrimin, me shkrimi, do me thonë, me shkru, do me thonë, me pas një shkrim të mirë fill, do me thonë, kanë probleme dhe shkrimore, edhe kanë gjona, apëtën kanë probleme dhe shkrimore, aknej, për shembull, mirë me rrjetët sociale, apëtën, edhe me gjona koti. Nuk kam kur që kundër tina, se garan kam u maqin në i video të si të përmeni, këllin ka përmen, janis, që në del qiftin e strategët e ngujnë ato të show non-stop, edhe të show me komplet që ho gjithë njëri që e shen live, e shon me komplet antarët e familjes, e shon pa pik lidhje, se me thonë që i ka përshambull ka në i sen në tap, u këtë skoti, Ta nuk po folim për pjesën e se ka për shembull ka njerëz interesant TikTok bojn live interesant komik si për shembull Dionis Biba për shembull është një person shumë interesant në vetvete se ka shumë sene ka komik kur përzihet do të them fjalë banale me humor edhe me satir atëherë është komplet tjetër sen anë që fëse hyje direkt e fjallë banali pa përdojnë në i pjesë komike ose satirë, atërë është shumë keqe, edhe atërë më shkujnë edhe derit e shumë konfliktet ndryshme. Tim për asaj pune, sepse po i marrim vesh informatat ma shpet, problemi është që imi ka o shem trunin me informatat që s'na duen heq. Filmat që... Edhe drilojnë për shemull, edhe pësa është bartë si që i shtëpisë, kur e kom pyet për punë, herë thot punoj pak, herë s'punoj të rrikqet, po të njëjtën kohë është shumë aktiv në për rrjetet sociale, duke u fut gati në gjithë live-at për shembull edhe tu komentuar, tu bë me atë humorin e vet që ka. Të cilën mua më duket që e bën humbje kohë, sepse nëse rrin 5, 6, 7 vetë të tu. Ma është në adhurimin kë. E bënëm një live tash. Çështë çështë një punë. Për jo tha mos më jap këshilla se s'kam çaf. Po çështë. Po këshilla tha s'du. Kush tha s'du? Ha? Këshilla tha nuk du. Para emisionit tonë veju dha këshilla tha çose më skeç po nuk du më dhon. E thash për një punë, se për një me është një punë që të në Prishtini, thash për një punë për një pak 550 euro, nuk doshti. Pse, Drilan? Jo, nuk është që nuk deshta, veç i thash, dhe më thonë, sot kena thash gjerime, shkojmë i dhe. Tash, si fillon me emision, e qelë TikTok, e një merë ka 2-3 minë ditë, në mujë, për shkanë punë për 550 euro. Po, së është e punë? Mu më të shpërfitu për së është punë. Po s'ka lidhe i merë, që që. Edhe unë e la marë punën të emësët, kërti marë ka 5.000 mërë në muqët e vojlde. Ajo, është pjesë e të ardhënave, në buhet me mohu, të cilën po arrinë shumë njështë. Jo, Allah, jo, leti. Nga, mund është sa dushme, po është sem që... Po jo, sa për... Po të ndimu njëzër shumë. TikTok u egzistën, po është, dhe më thonë, sa për TikTok nuk isha orë në mision. Po në mora një shemull, se të në fisi orë, po në mora një shemull për 550 euro, e ki TikTokën e qelë TikTokën hindë lajë, lo. Sen që pët një manë... Pa nështë ati... Ta një edhe misioni pët një manë për qëtonë. Ti nështë edhe pikrish për shkak të shkaj, po i demotivon dashtë të rritë.
Pse po tu pse mi marr diku 550 euro, komo mos mi marr tu të natën të hazë. Po pi marr në është një burim i tortë në për rrjeteve sociale. Vista ky. Është një burim i tortë në për rrjeteve sociale. An TikTok-a disa i bojnë edhe me përmes DM-it i bojnë në Instagram apo kudo. Ose duke çit video jo vetëm prej live-it. Në rregull. Por duhet më pas një karakteristikë të veçantë aty për me të përcjellë. Po përderisa po shfrytëzon, e po blen Mercedes. Unë i di kandidatë e emisionit, për shkakun këto që kanë qenë me neve bashk. Kan Mercedes e lo pe emisionit kanë ato, ose nëse ata se shikojnë në emision, nuk hasim me Mercedes asat. E vërtet, po si nuk mujmë i thonë... Nuk se me bënuaj për 200 euro, 300 euro, shumë e vërtet. Po, nuk mujmë i thonë a këtë rinis, mos për njënë e se keni TikTokin. Hini, ose keni rjetet. Kjoj për shumë të fitën, ose... Mune... Me dollëshin pajtu nga deri tikun, pse? Se është e vërtet që është një përfitim i të ordurave, gogjat mira dhe pse ju për shumë të kushtë në këtë parën të nejtë, ose të i live, për shumë të veqin live, bojnë, amo më vartën e kam një sen, se sa pjesë të karakterit edhe të moralit duhet me shqitë për me përfitu pare, për me fitu ato 5.000 euro, 10.000 euro, sa pjesë të karakterit të në duhet me shqitë, është sen një të mërshëm që dhe me thonë duhet me je pjesë të vetë vetës, një copë të karakterit edhe me dojnë pëj vetë vetës shpesherë, për me arrit një përfitim të caktuar në TikTok, për shambull, ose se TikTok është më viral tash për momentin. Kështu që mendoj që nuk ja vlen nëse përzihet edhe mirë pjesë karakterit për me marr për me përfitu pore. Pazon 5000, 10000, 15000, sa gojë sa hiç. Nuk ja vlen. Në më mund një punë në TikTok, për shembull. Po, për shembull hi ka mundsin. Hi unë, për shembull, tregoj drejt. Unë kam qenë mos it's my home të kam qenë TikTokun. Unë nuk kam ditë më përdor, as nuk di më përdor. Hi, unë për shembull nuk përfitoj për TikTokut. Ka për shembull dikush që më gjon. Unë smoj me fitu me përfitu në ashta sot e. As so për shembull 1% jote. Unë do të më gjetni punë më punu. Po mirë, ti nëse ti tetori ki punë, edhe 6 i merë TikTok edhe që, nëse dënë me punu, apo këpëtonë, nëse dënë, nëse dënë... Duhet me pasë dishka të veçantë për me qenë pjesë ku e të rejkë publiku në dhe me... Edhe më nëshë edhe me punu, në të njëjtën ku edhe me hinë TikTok. Po jo, ama jo, me konë TikTok e primore. Se nesër... Po, të e kam bo, ama nesër mundet më mshelë TikTok, ku jetë. Që nesër, apë masë nesër punën. A dherim, këto nuk isha pajtu me ty, nuk isha lonë primore TikTok. Primore është normal puna, po është puna. Njerëzit në mune me pënua dhe në përshpia tona. Po normal. Êshtë puna që nëse kena të ordhëna, për shambull prej TikTok-ës të thashtë do shi 2-3 euro i fitën, atëherë nëse unë i marrë 2-3 euro në TikTok, atëherë për ime nuk kam nevoj me pënu për 200 euro. Ama pëse mësë me gjithë një punë që i merë ma shumë se 200 euro. Po për që shdoni me gjithë punën kur rëni denë me në gjezë të hinë për rjetët sociale dhe të hargju kohën tonë në rjetët sociale. Po i tora në me valurën që ka aplikacione ndryshme për edhe websajta për punë, së golla me përmend së që më i bu në sponsor, edhe pse jo edhe kësha bu sponsor, pse jo Kosova Gjobin që ki gjitha dit ki arti edhe plet punë që i kum posë në në deri qëtash i kum gjitë pi Kosova Gjobin dhe me thonë në njëm faktikisht punaj faktikisht kam orar parë ditë mas ditë kam ndërnime punaj një kompani ka gja ndërkomtare është njëhet është mëj me thonë gati korporat cëlla pe i kompanive është të është kompani ushqimore ushqimit shprejt kush së është më rëndësi më cek. Edhe për me nuk ka që i bëj marketing pëse ka form të mjaftushme, në bëllshme, shë që ja. Unë të shëtë ty përshenë që ti minimum 7-8 orë rrinë në rjetët sociale, tu i këshyrë tjertë, tu i komentu, tu marrë me të tjertë, ndoshtë ta bënë për me bo e me në vetë, pa nuk është humbje kohë ke që me përcjellë, që ke që tash ma herë që për na e na u ka botë runi. Po i mëzove që se si ka dhe si vajzë që nuk mund 3 mujë. Se ti nuk ja vlerësën punën një punëtorit. Unë e këmë punu të dashnore, këti shumë mirë. Po. Më ka respektu këmë nejtë. Po. Së më ka konvenu këmë hecë. Po. O shtë arsye e thjeshtë. Ki lybë. Po, s'ka punu të dashnore. Qa ma mirë. Të pëlqen, punën, së të pëlqen, e lenë gjej ma mirë. Unë ku të gjoj ma mirë shkaj. Po. Unë nuk me me punu të një person, kur për shumë nuk ma di punën që e baj. Qa për duhet a njëre? Së duhet? Gjoje ku e gjim veten, a kuptani, jo ku të mund të me nejtë atjetën. Pse s'po muni me gjojt veten, ju nashta se kini mrina, kemi mri, baba jam,
nëse baba e modekë i. Po baba ton, përgjithësi gjeneratave tona, prej momenti që ka hisi 18 vjeçar në punë, deri në pensionin e 40 vjeç se ka ndruar vend në punës. Është burri, ka nejt që aty ka punu në fabrikë, ose ka... S'pajtona që të... Nuk pajtona që të... Në qëfë se dënë me arriti që ka njët, atëherë... Kur mësë rini me një vend përcaktum të punës, sepse më konën të... Pse më konë punëtur për shumë dikull në... Unë për veti mendoj që... Cëllën punë pa dorë një punë përcaktume, nuk unesh me bo, edhe për shambull inkuara i për shambull kejtë rritë që në pej moshës 18 vjeq 16, të tash e kam fillu me 16 në këtë ligjën e ri që e kam pru që po ime punu me 16 vjeq inkuara i kejtë rritë që për shambull me anis me punue me kry pun edhe një pjesë të bugjetit me mor e një pjesë të vogël me rujt që në të ardhmen me arrit me bo një pëzom një biznes me qenj një biznes të caktum edhe pëse jo e qenj një biznes për veti e ki torra tua, benefitet të tua dhe më thonë si e mo shef i kërkujna punon për vetën tone për shumë se një mirë për shembull ka punu në komunë ose ka punu në mësus ose ka punu kudo që ka që për shemëll nga një që punë marrës që li për shemëll kërkëm punë po bësë i parë marrës me posë një ndërmarje tonën një punë tonën sa dhe vogën më konë pak më konë që vëse arrinë me bu një punë tonën një biznes tonën me përfitimet e tua do më thonë edhe pa posë nevoj me posë dikën mi vete që me thonë qa me bu atër unë menej që ti ke arrit njët ke arrit njët, mjep, qëta e njështë të sukses shumë. Apo nuk, nuk e ka ndru? Një shafo mirë, se dhe pëse pas ka... Pas ka ndru puna, ose diqka nuk bën me u dëshpëru, që me thonë, jo, nuk po muj ma me li punë ma shumë, ose diqka. Më përvejti ku më ndru shumë punë. Se është problemi që një punë përshtatët, 10 punë nuk përshtatët, njët përshtatët. Vërët edhe... Prej njërit, vërët edhe prej punës. Kështë që edhe unë e këmë ndru puna shpesh, edhe fakultetin jëmë shumë bishmen pëse e këmë lonë, po shumë se në njëtë në ndodhen që si prejsim edhe si në në lidhje, si në gjithë ka ndodhen. Se e këllonë ti fakultetin? Ti dy fakultete i ke registru dhe i këllonë? Po, jo, e këmë registru në fakultet, si në hajgore e registruva me shukë, kështu edhe veç e lash hajtë, ta një afilova petë me një fakultet tjetën, drejtim produksion medial ka qenë drejtimi, po ka gjava s'ka pas drejtim të mirë produksion medial. Nuk e këm lonë me dëshirë për shkaku i pravimeve që s'ku mujt me i kry. Tu ka dohë fështirë? Po, më ka dohë. Ka qenë për zgjedhë dhe ajo të shumë e fështirë për shka ki zgjedhë. A, dhe më thona, a ki e gjistru vishë pëse ki dashë me qenë po. Në produksion, pa pas ata të dhundi, se tuk po. Që tu ka ndohë pravimet e fështira, do të të si përshtat me qatë shkollë që i e hime e kryt. Po, konë viti i porë, konë gjashtë të pravimet edhe mësimit i kena posë ma shumë, jo për produksion, ma shumë një konë ka ona e kamerave fotografisë. Mm. Për e, do më thonë, u dëshke shumë i mojtë men pjesë të kamerave, se... Gjana cila ty së të kanë interesu në fakt. Po, në fakt, mu më interesu në aktërimi, produksioni, regjia, filmi, skenore, i produkt, që të sene ma shumë. Okay. Ato mësuhën besoj në vitë tretë ose në dytë. Po për çfarë po them s'duhet mu dërzu. Një si të rasti i këtij 4 muaj, 3 muaj duhet me të pat shumë mungul për shembull që të se janë edhe 5 mundësia tjera. Koçef më provu ka po, ka pat. Jo, po më duket artikulim i mençëm. Te një pjesë ku e kuptova se po thot babat ton e kanë pas e kanë majtë vishnjë se është detyru me punu për krejtë familjen. Edhe ai s'ka guxu me lujt. Se një muaj, dy muaj, me metë pa punë, dhe se ta gjo një mundësi tjetër, ka mujtë milion familjen kesh, e ka një obligim edhe barë familjen, ta është mirë po thotë që se cili punën për veti edhe thotë... Ta është arsyn, pse me lonë, pra po thotë, kur ka mundësi tjera, pse me lonë arsyn? Po për shamu, ta është në kam një rogë për shamu, të sa është 500. Po për shamu, se s'po dodojnë, për zojna me shamu. Mira nëse për shamu, e pas ka pasë rogën 500 euro, ka shkua 500 euro, se ka bo matë madhe.
Ajo, ajo. Po varet njëri për njërin, e kupton? Ti je ndryshe, tjetri je ndryshe. Po shaqo mira ka po çes. Edhe zon njëri i dytë. Edhe mira ka po çes. A do të gat ka? Me me shpirt ta ka ska. Po çat mundsi do të më shfrytzo. Jo ka nis me punu kamarier. Prej kamarierit u bë shef i kamarierit. Prej kamarierit, prej shef i kamarierit u bë menaxher. Prej menaxherit u hi në Nord Tak, domethënë çat restoran, unë e di në Mitrovic, domethënë ka arrit puna ti, inteligjenca ti edhe ka po çysh po bën, çysh po shkon. Kur je zot edhe pronarë, po sa dikura. Po, po, domethënë ai për gjysht, ai shek jemi, prej kamarierit u hi së dështër tak në restoran. Po, sa ka mund jashtë në presin 2-3 vjet. Se kanë qefë ndryshim të shpejt. A ma orë ku atë dinamike, është normale, është ku dinamike, jetë dinamike. A ma arsia pse shumica e njerëzve kanë ndështime njetë edhe kanë përsysh, është se shumica e njerëzve posaçërisht të rritë, këtë rritë, e kanë përzgjedh profesionin më të pagum, servilizmin. Dhe më thonë, më konë servili dikujna. Po, për para ka pos lezet, adhurem, ta është i ki krejt me bëllot. Qa kjo, kjo ka full, si më konë maj vjetë është se na. Manë se me, jo, që ta është lezet, që është për para lezet? Ja, ja, së është lezet, Valen, së ta është. Edhe për masë u konë lezet edhe për para. Ja, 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 Valen, ja. Që është? Ja, së rëzësht, ja. Ja, më skeshti, shuj. Për një me për shumë për porë ka pos... Një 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 një. Si me të mungu një kohë të cilë në është adhe ti si kemë rri, ha? Se për porë. Shën kuha. Shkajt vi. Edhe disha... Edhe... Edhe gjam, ti kemë... Nga këna... Oni nuk kam lidhe me për të... Nuk shonë... Pa për para nga ku... Pa për... Bura... Se i hales jena për bura. Qe, qe... Jën... Ma krejo da shu ja... Pa për bura... Po me qësho... Jo mërëson të jo, ka shi e takime... Jo sonë... Moj da i me nëjë takime analizu, alloj... Ja, ka ko për takime... Aj se ja vleni takime bo... Kur të vjena i si ka trash, da... Kë po të pëqimin... Po të vjena apliku për takime... Do më apliku në ambasat takimeve... Me ka në po të pëqime, me cënë vajz... Jo sa... Sik shërë ka e që... Nuk e thash... Sik shërë ka... Shërë i dënë thabla... Në shëta me ka një meni me doshi... Se... Në dy atë jenë vojzat mira... Po... Doshi po ko qa me do një takin... Nuk kemi vendas... Për momentin jo... Në cëla për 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 Ai mo. Ne kam mashinë. Ti e di më mirë se ti ke punuar dikon edhe vazhdo ti, a bëre kurso ko. Konte. Vjen për shënt lëgjë. E më herët në misë. Po, edhe fillim këto pjesë edhe mua ka pëlqyer, e kam pas edhe dëshirë me art. Domethënë, më shumë kjo art për emisë. Pa kem pak pa gjum, mund të na gatshme me ne kom. Sa po ta stabilizojmë këtë emision, do të nisë edhe sezona e Reja dhe Ecma e Homit, paraqituni, lajmërohuni. Edhe do ne jemi një herë me pyet për se mas pari mira u ankuta kone ku tërësuvish me fulla me gjatë a gjatë po të mira pak në sfetë jo atë bita mën ja njësën me hajtë matë matë që matë baba jem do me thonë është 6 vjetë maj mase këj personi për para. E kështë këj personi për para, njësome e t'kallëzën e pro ty, këj personi për para. Ja njësën më shfaq pëllqimet e të tjera, të tjera ju presim edhe juve ka shke person të natën e mirë. Eshtë oke, interesat, a njerës, ka shke kjera, këm përstët, mos rëjme bo like, subscribe, share i da, shimi i da, tjera, peace out.